Edhe sot nuk pati një mbledhje të kryesisë grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ka pas një përpjekje nga unë si në kryetar grupi që të përfshihej dhe të bëheshin pjesë e diskutimeve dhe mbledhjes grupit parlamentar edhe po themi përfaqësues apo deputet që janë të Partisë Demokratike, po themi për efekt komunikimit të rithemelimit. Ka pas një dakordsi nga Zoti Boçi në emër të tyre për të qenë pjesë në kryesinë e grupit parlamentar, por nuk ka pas një mbledhje të kryesisë grupit parlamentar. Praktika parlamentare e Partisë Demokratike, po dhe rregulloria e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ne funksionojmë me rregulloren e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, jo me rregulloren e Ramës apo të çfarë do lloj institucioni tjetër, përcakton që kryesia e grupit parlamentar përbëhet nga kryesia vogël e grupit parlamentar, kryetar dhe nënkryetar të komisioneve të përreshme parlamentare që i përkasin grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe nënkryetarit të kuvendit që është në detyrë. Kam komunikuar me pjesën më të madhe të tyre dhe nuk kam pasur asnjë njoftim për një mbledhje të kryesisë së grupit parlamentar dhe rrjedhimisht nuk ka një mbledhje sepse nuk ka një kuorum me tre persona të cilët për fat keq përcaktojnë edhe kriteret që shkojnë plotësisht në favorin e Ramës. Duket, nuk e di dhe nuk e besoj, ose më saktë dua ta besoj që është naivitet politik, po të thuash që kandidati për presidentin e Republikës gjatë 5 viteve të fundit nuk duhet të jetë angazhuar në politikë, është i shkosh pas Ramës. Fjalimi Ramës në kuvend vetëm një javë më parë ishte që presidenti duhet të jetë person që nuk vjen nga politika. Dhe atyre që janë pjesë e kryesisë së grupit parlamentar, mendojnë që presidenti duhet të jetë politik. Presidenti i Republikës dhe institucioni presidentit të Republikës nuk është një institucion për të pasur pensionim të mbar apo një azil luksi. Shikojeni pak në Itali, presidenti mi suksesshëm, por edhe që pati konsensualitet të plot, Mattarella vjen me një eksperiencë të gjatë politike. Nga ana tjetër nuk mund thuhet se që kritere qesharake që presidenti duhet të ketë marrë pjesë në kauzat civile edhe që të ketë një dakordsi të gjithë. Ku diun, për gjithë ju mund të vini dakord për në një protestë ka pas ai pensionisti me biçikletë. Apo zgjedhin president Republikës atë që merret me pajtimin e gjaqeve. Të gjitha këto bëjnë që të zhvendoset vëmendja dhe të shërbehet pa diskutim qëllimit që ka Edi Rama për të zhvendos vëmendjen edhe fokusin nga skandalet e përditshme. Dua të komunikoj me ju sot që raporti europian për matjen e drograve e bën që Shqipëria në trafikun e kokainës të ketë rritje në porte dhe pas departamentit amerikan të shtetit që përcakton Shqipërinë si vend burimi të kanabisit dhe përcakton Shqipërinë si vend tranziti për kokainën, sot edhe raportet europiane përcaktojnë po ashtu për një rritje eksponenciale. Dje në media është publikuar një investigim për të cilin unë kam çuar shkresa në institucione dhe si deputet e qarkut të Korçës më duhet ta ndjekë dhe ta komunikoj me ju. Rruga e cila është tenderuar Korçë-Shcek në vitin 2013, prej 9 vitesh vazhdon akoma të jetë e papërfunduar. Jo vetëm të jetë e papërfunduar, por nëse tenderimi për rrugën ka shkuar dhe ka qenë për lotin e dytë 19 milion euro, ministrja ka thënë që në dhjetor që 91% e punimeve kanë përfunduar, ndërkohë që tani jepen 17 milion euro në mënyrë abuzive për një segment të vogël rrugor dhe kështu po bëhet pothuajse me çdo punë publike në këtë vend duke shpërdoruar paratë taksave të qytetarëve. Ne dhe opozita duhet të ketë fokusin tek këto dhe vëmendja e publikut duhet të jetë tek skandalet qeveritare, tek paratë të cilat po ju merren qytetarëve shqiptarë në mënyrë të dhunshme dhe qoftë nga rritja e çmimeve që qeveria përfiton, taksa, qoftë nga rritja e çmimit të energjisë elektrike për biznesin, qoftë nga rritja e çmimeve të gazit dhe të naftës dhe të çfarëdo lloj tjetër produkti. Këto janë skandale që do t'i ndjekim. Unë i kam çuar shkresa institucioneve për këtë rast, por edhe për rrugën tjetër Qukës, Qaf Ploqe, cila po ashtu prej 9 vitesh nuk dihet se kur do të përfundojë, po vetëm janë kthyer gropa thithse për paratë dhe do të çojmë para institucioneve të drejtësisë të gjithë personat përgjegjës që të mbajnë përgjegjësi për shpërdorimin e parave publike. Po. Zoti Seljani, në draft zoti Ali Bejaj deklaron ose të paktën në shkruar që të gjitha propozimet, pra ky nuk është një draft final. Të gjitha propozimet që deputetët kanë mund të vinë dhe t'i thonë në mbledhjen e grupit në orën 14. Përse nuk pritet le të themi të shkoni dhe t'i thoni aty kritikat që keni për draftin e zotit Ali Bejaj që
si pas një... të cilët në fakt është një draft si pas propozimeve dhe mendimeve deputetve. Pse nuk pritët që ti thonit aty, por i thoni publikisht, le temi kritikat sepse ka një, ka një hile që duhet të komunikoj me publikun. Në çdo herë që kam mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në gjithë, po themi, ekzistencën e grupit parlamentar, edhe në këto vitet nga ku unë kam qenë deputet 2017 deri kur dorëzua mandatet, por edhe tani ka pas mbledhje të përjashtme të kryesisë grupit parlamentar dhe përpara se dokumentat të bëhen publike, diskutohen një herë me deputetët. Politika apo ecja me politikën e faktit kryer është një politikë me të cilën deputetët por dhe demokratët u ndan pak më përpara dhe nuk mund të luajnë me kulisa ku një triumvirat i udhëhequr nga një person të vendos të komandojë jo vetëm agjentën e opozitës, por edhe agjentën publike. E kam bërë komunikim me publikun duke qëndruar shumë u bën muaj pothuajse që nuk isha dalë në publik për t'i dhënë mundësi cili do që të mernin, po themi, të gjithë angazhimin e detyrimin, po ashtu që kanë në funksionet e ngarkuara nga, me vot nga grupi parlamentar. Nuk e kanë bërë, po e shpërdorojnë besimin dhe më duhet që të ndaj me publikun për të bërë përgjigjes, për të bërë përgjigjes. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është institucion legjitim i pakontestuar edhe në konfliktin e brendshëm të Partisë Demokratike. Nuk e kam thënë këtë që nuk e njoh, kam thënë të kundërtën, që duhet vinë që të gjithë dhe dua që të futet në hulli ligjore dhe procedurale për të pasur legitimitetin e plot. Nëse bëhet me imponime dhe me deklarata publike, nuk e di se ç'a përfitojnë demokratët apo antarët e grupit parlamentar. Kur nuk ulen dot me njëri tjetrin, po nxitojnë për të ulur me Edi Ramën. Nuk është në një çështje e domosdoshme presidenti i Republikës, nuk është në një çështje që i shqetëson shqiptarët, është një diskutim i hedhur në publik nga Edi Rama dhe nga Partia Socialiste për të zhvendosur fokusin nga problemet kryesore që ka Shqipëria. Kur nuk komunikohet me telefon me deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por komunikohet me kryetarin e grupit apo me përfaqësues të tjerë të mazhorancës, pa diskutim që unë këtë duhet ta bëj me dije në publik. Dhe e ritheksoj legitimitetin në grup, nuk e konteston askush të grupit parlamentar, dhe në çdo moment grupi parlamentar përcakton pa diskutim me votën e shumicës së tij të gjitha vendimarrjet e tij dhe nuk ka vendimarrje të askujt në emër personal, qoftë në kryetar apo çfarëdo lloj funksioni tjetër në grup. Unë thjesht do doja që t'ju rithosha që nuk ka një mbledhje të kryesisë grupit parlamentar, nuk ka pasur, ju citova nenin dhe kam komunikuar edhe me antarët e kryesisë grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të cilët janë po ashtu të shqetësuar për mosthirrjen e kryesisë së grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ja mirë se këta të rithemelimit nuk i dashkan, po kryesinë e grupit parlamentar, se po them hapur tani, po. Do të thëllani ju, përshëshni e president, mini rezolutën e këshillit kombëtar të Partisë Demokratike apo draftin e grupit parlamentar? Tani, nuk ka një draft të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse nuk di që të ketë diskutime, nuk ka mbledhje. Në mbledhje, në takimin e zhvilluar javën e kaluar, nuk ishte mbledhje sepse nuk ishte kuorum. Pra nuk mundet që një pakicë të imponohet shumicës, është një dokument e ritheksoj e dal nga me të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtën stil siç ka funksionuar Partia Demokratike deri në datën deri pothuajse në datën 7 mars, ku ju kërkua dorëçe. Nuk mund të vazhdohet me të njëjtën frymë, me të njëjtën model dhe për të kërkuar dhe për të krijuar problematika në grupin parlamentar të Partisë Demokratike dhe në Partinë Demokratike po ashtu, ndërkohë që duhet me çdo mjet, me çdo mënyrë po ashtu dhe në mënyrë sa më të shpejtë që grupi parlamentar të ulet për t'i dhënë zgjidhje krizës, sepse ky është shqetësimi kryesor i demokratëve dhe ne nga ata jemi votuar në themel, pavarësisht dhe nga qytetarët. Unë do të njoh vendimarrjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe duhet që ta theksoj që institucioni pa kontestuar është grupi parlamentar dhe vendimarrjet duhet të merreshin këtu. Pa diskutim, nuk ka një dokument të grupit parlamentar ende. Po ju them qartë, po ashtu, që për fat të mirë ose të keq, nuk ka një mbledhje tjetër, sepse nuk e kam fuqinë me sa duket për mbledhur, sa mund të shihnim edhe që mbledhë i këshilli kombëtar i Partisë Demokratike po quaj zyrtare, i përfaqësuar nga pala tjetër, por nuk po shohim nga këto, ashtu siç nuk po shohim lëvizjen e terren, ashtu siç pam që edhe selia e Partisë Demokratike u dorëzua me Çelsa Ndor. Faleminderit.